Pas zhvillimit të tre raundeve bisedimesh, Kosova dhe Serbia kërkojnë për herë të parë ndihmën e Bashkimit Evropian. Tema e vështirë trajtuar në bisedime ka qenë telekomunikacioni dhe për këtë palët i kanë kërkuar ndërmjetësit Robert Cooper të propozojë një zgjidhje europiane. Përplasja mes dy delegacioneve në këtë fushë ka të bëjë me operimin ilegal të operatorëve serb në pjesën veriore të Kosovës. As shefat e delegacioneve, por as ekspertët nuk kanë shënuar përparim në këtë çështje, ndërsa problematike vlerësohet edhe tema e energjisë elektrike. Udhëse e delegacionit të Prishtinës Edita Tahiri ka deklaruar për mediat vendase se të dy palët kanë rënë dakord që të kërkojnë ndihmën e BE-s në këtë drejtim. Në këtë mënyrë, në takimin e radhës mes palëve që do të mbahet pas 3 javësh, pritet që Cooper të ofrojë idetë veta për këtë çështje, telekomunikacionin dhe energjinë. Ndërkohë Bashkimi Evropian ka caktuar italianin Fernando Gentilini përfaqësues të përkohshëm në Kosovë për të zvendësuar Peter Faith në mbarim të mandatit të tij.